është bërë i njohur, i famshëm, përfaqësuesi i kartelit Troplini, kartelit më të madh të kokainës në Europë pas postimit nga vendet të tjera dhe zotrimit nga ky kartel i portit të Durrësit. Përfaqësuesi i këtij karteli dhe Edi Rams, Arken Balla, i parashikuar si ministër i brendshëm, njeriu që mori 5200 vota më shumë se Edi Rama në qarkun e Durrësit, është i lidhur shpirt dhe xhep me këtë kartel. Nga leximi i dokumentave të tij, Arken Balla, i cili pas largimit të një deputetit të Partisë Socialiste u fut në parlament, ka deklaruar veten të punësuar vetëm në Universitetin e Durrësit. Por, po të shihet me kujdes deklarata e pasurisë së tij, rezulton se nga data 1 qershor e vitit 2021 deri me datën 5/8/2023, famozi Arken Balla ka qenë i punësuar në kompaninë Nisatel. Kompania Nisatel është një ndër ortakët themelues. Kompania Nisatel, një ndër ortakët themelues ka Sidrit Danaj, i cili sot zotron 100% aksioneve. Kjo është një kompani që ofron shërbime interneti, telekomunikacioni, televizioni. Për periudhën 2015-2025, kjo kompani ka përfituar nga institucionet shtetërore 900.000 euro pagesa. Nisatel është një kompani që adresën primare ku ushton aktivitetin e ka në Vlorë, dhe kjo pas korruptimeve është gjetur se si Arken Balla u përzgjodh nga kjo kompani për të punësuar pranë saj.